أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فالندرم تمادين زوت پر çdo gjendje sado e mirë sado e e bukur dhe sa do e vështirë qoftë ajo. E falenderojmë atë siç e falenderoi ai vetveten e tij dhe siç e falenderojmë falendëruesit më të mirë. I kërkojmë ndihmën e dikujt që çështjen e tij ja ka lënë në dorë Allahu xhaleshanu dhe e din më së miri se nuk ka asnjë mundësi dhe nuk ka vend strehim më të mirë për të sesa tek Zoti i tij. I kërkojmë falje si dikush që e din dhe e pranon mëkatin dhe gjunahun e tij. Dhe është i penduar për gjithë shka që ka vepruar për para Zotit ti. Eshhedu en la ilaha illa Allah wahdahu la sharikele. Dëshmojmë nga thellësit e zemrave se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Gjelle Gjelalu, i vetëm dhe i pashoq. Pas kënd të ngjashëm me të në krijimin e ti, në veprat e ti, në emrat dhe cilësit e ti, në adhurimin e ti. A ti i përket sundimi dhe falenderimi, a jeshtë i plot fuqishëm për gjithë shka. E dëshmojmë me dëshminë e robit që asnjë moment nuk mund të bëj parmshirën e Zotit të Tij. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dhe dëshmojmë se i dashur i Yni Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut xhaleshanu, besniku i shpalljes dhe i mesazhit hynor. Krijesa më e pastër dhe më e lartë o Zoti ju ndërgoi atij salavatet tona si më i miri njerëz, si më i miri profet. Ati i familjes ti, shokve ti dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit, o Zot, udhëzoi dhe mëshiroi. Besimtarë të nderuar, shumë njerëz pretendojnë dashuri për Allahun xhaleshanuhu dhe mendojnë se Allahu i don ata. Shumë njerëz kujtojnë se me rrugën ose me metodën që kanë zgjedhur për jetën e tyre janë rregull me Allahun xhaleshanuhu dhe se Allahu xhelle xhelalu i don ata. Pretendencat mund të jenë të shumta, por Allahu xhelle xhelalu megjithse nuk e bëri dashurinë diçka të dukshme, pra diçka që duket me sy konkret. Allahu xhelle xhelalu vuri shenja për ata cilët e duan Allahun dhe i don Allahu xhelle xhelalu ata. Pra kush janë ata persona të cilët e duan Allahun me gjithë zemrën dhe me gjithë shpirt? Kush janë ata persona të cilët e duan fenë e tyre, duan profetin, duan Kur'anin dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu i don ata? Është tematike e cila i mundon zemrat e besimtarve. Është diçka që i shqetëson ata të cilët e duan Zotin me gjithë shpirt. Është diçka e cila i vën në pozitë shumë mendjet edhe shpirtrat e atyre të cilët duan të jenë për ulur e duan të jenë në marrëdhënie shumë të mira me Allahun Xhelle Xhelaluhu. E para fare, kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. E para fare është ajo kur disa njerëz i erdhën profetit alayhi salatu wassalam dhe i than, neve e duam Allahun xhaleshanu. Ishin një grup njerëzish, e duam Allahun xhaleshanu, ndërsa sahabët, shokët e profetit alayhi salatu wassalam ishin aty prezent me të dërguarin e Allahut dhe u çuditën, sepse madje tregohet, siç tregohet në një transmetim, ata nuk i përkisnin fare as fesë islame.
Atëherë i thonë i dërguar i Allahut, ne duam Allahun xhelle xhelaluhu. E Allahu i lartësuar zbriti në Kur'anin famlart një ajet shumë të madh. Thuaj o Muhammed, nëse doni Allahun xhelle xhelaluhu, atëherë më ndiqni dhe më pasoni mua që t'ju dojë edhe juve Allahu xhelle shanu. Hasan al-Basri, ky dietar i madh me ndjendritur i Islamit, tha: shumë njerëz pretenduan se duan Zotin e tyre me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemër. Por se Allahu Gjeleshanu i sprovoj me këta jetë dhe i tha, nëse me të vërtet juve doni që ta doni Allahu Gjeleshanu, atëhere feja juaj duhet të mësohet nga profeti alayhi salatu wassalam dhe duhet të mësoni traditën dhe rrugën e tij me lejen e Zotit që të jeni të dashurit e Allahut. E Zoti Gjelle Gjelalu pastaj juve do t'ju japi edhe më shumë se saq, përveç asaj që juve pra dëshironi që doni Allahu Gjeleshanu, do merrni shpërblim edhe më të madh se sa aq pra sa që juve dëshironi. Ju hbibukumullah, do t'ju dojë edhe juve Allahu Gjeleshanuhu. Ka ndodhur që në kohët e më parshme, në kohën e sahabëve, atyre njerëzve të mëdhej që jetuan me Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, jetuan me te, e pan atë nga afër dhe e mësuan fen si me shpalljen hyjnore, ditët që zbriste e freskët ashtu nga Xhibrili alayhi salam tek profeti alayhi salatu wassalam direkt prej Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe momentet që jetonin me shpalljen hyjnore, shihnin edhe shembullin e gjallë të një profeti, të një njeriu të madh që Allahu xhelle xhelaluhu e dërgoi për neve, dhe ky është nder shumë i madh. E në kohën e tyre ka ndodhur edhe probleme tila, si shdo të tregojmë, si shtë tregon Abdullah ibn Abbas, i Zoti qofti i knaqër me të. Thot, pritet, thot, që mbi ju të zbresi dënimi Allahut, pritet që mbi ju të zbresi dënimi Allahut, pra të zbresin gurë prej qeli. Unë ju them juve, ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, dhe juve më thoni mua, ka thënë Ebu Bekri, ka thënë Omeri, duke kundështuar fjallën e profetit alayhi salatu wassalam. Nëse thot fjala e të dërguarit Allahut diçka, atëherë ajo është shpallje prej Zotit. Shpalljet janë burimet fetare, janë Kurani, libri Allahut xhaleshanuhu, dhe është tradita profetike. Profetit alayhi salatu wassalam, e neve duhet marrim fen prej këtyre, pra të pastër, siç e kuptoi profeti, siç e kuptuan njerëzit që jetuan me të, dhe siç e kuptuan njerëzit me ndjen dritur, dietarët e Islamit. Atëherë juve thot thoni, ka thënë Ebu Bekri, unë po ju them ka thënë profeti alayhi salatu wassalam. E kjo është një gjëm shumë e madhe. E nëse nuk pranohet thënja e Ebu Bekrit radiallahu anhu, Zoti i qofti i kënaqur me të, e nëse nuk pranohet thënja e Umerit, Zoti i qofti i kënaqur me të, përballë thënjes profetit alayhi salatu wassalam, ç'mund të thuhet për thënjet ose për veprat e dikujt tjetër përveç tyre? Atëherë çështja është e qartë. Nëse e doni Allahun xheleshanuhu, atëherë ndiqni profetin alayhi salatu wassalam, t'ju doj edhe Allahu xhelle xhelaluhu juve. Një shenjë tjetër për njerëzit të cilët e duan Allahun xhelle xhelaluhu, madhërimi i simboleve të Allahut. Nuk mund konceptohet që njeriu ta dojë Allahun xheleshanuhu, pra i nuk don simbolet që tregojnë për Allahun xheleshanuhu. Si mund të ti thuash që unë e dua Allahun xhelle xhelaluhu, për ti nuk ke dashurit madhe për Kur'anin, zemra ty nuk të rref për librin e Allahut, zemra ty nuk të rref për xhamin, zemra ty nuk të rref pra për mbulesën muslimane, për mbulesën e femrës, zemra ty nuk të rref për të gjitha ato gjëra që tregojnë ritualet edhe simbolet të cilat të çojnë edhe të shpijin ty tek Allahu xhelleshanu? Por se ti ke diçka në zemrën tate, si mund të thuash që unë e dua Allahun edhe nuk i do ato gjëra të cilat i don vet Allahu xhelleshanu? Madje ai i shpalli dhe ai i ligjëroi për të gjithë njerëzit. Prandaj i madhi Zot thot në Kur'anin famlart: dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa in dhalika min taqwa al-qulub. E padyshim ata cilët i madhrojnë dhe i lavdrojnë dhe i ngrejnë lart simbolet e Allahut xhaleshanu, kjo është shenjë për devotshmërinë që kanë zemrat e tyre. Neve themi sot xhamia është simboli i Allahut xhaleshanu. E neve që hyjmë xhami, na e ka mundësuar Allahu xhaleshanu që të shkelim në këtë vend begat, e jemi mysafir të të madhit. Zot ai është i cili më së miri din të respektoj dhe të nderoj mysafirët. Po neve si kemi hyjmë xhamin e Allahut xhaleshanu? Ai japim respektin edhe pozitën që duhet ketë xhamia, apo e kemi
kemi marrë këtë çështje me kollaj. A jemi neve për atyre të cilët hyjmë me qetësinë dhe hyjmë me përkushtimin edhe me përulsinë që jemi duke hyrë në shpinën e Allahut xhaleshanuhu, apo jemi për atyre të cilët jo vetëm që nuk hyjmë me përkushtim, por se i shqetësojmë edhe të tjerët. Wa man adlamu mimmen mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Allahu Gjellëshanu thot në surën Bekara, e ku ka më zulumqare dhe më të padrejt, se sa i cili mundohet që të pengojt përmendet emri Allahu Gjellëshanu edhe të përmendet edhe të kujtohet Allahu në gjamite Allahu Gjellëshanu. Edhe madje, duke vepru me veprën e tia, i është duke e shkatru gjamin nga ana shpirtrore, ose nga ana fizike dhe materiale. Ula i kema kane lehume një dhkuluha illa khaifin, të tillëve nuk ju përkiste vetëm se të hynin në xhami, me çfarë? Me frikë dhe me respekt të madh, sepse ajo është shtëpia e Allahut xhaleshanuhu. Një shenjë tjetër e njerëzve që e duan Zotin e tyre është ajo që thuhet në hadithin e vërtetë tek Imam Buhariu nga Ebu Hurajra: "Men ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Thot Allahu xhalle xjalaluhu, siç tregon profeti alayhi salatu wassalam në hadithin kudsi: A i cili më armiqëson një të dashurin tim, unë ati i kam shpallë luft. Nëse donë Allah unë gjeleshanu, ti kur nuk armisohesh me besimtarët. Nëse donë Allah unë gjele gjelalu, ti kur nuk fut pra, nuk fut armiqësimi disë besimtarëve. Nëse donë Allah unë gjeleshanu, ti kur nuk mundohesh që të bësh përqarje mi disë besimtarëve. Ti vetëm thjesht shpërndan dashurie dhe mirësi. Kjo është ajo që duhet bëjnë besimtarët. E në të kundërt pastaj, kjo nuk është shenjë e atyre që e dun Allahu xhelle xjalaluhu. Kush janë euliat? Kush janë të dashurit e Allahu xhelle xjalaluhu? Ai që ti urren, ai që ti nuk e don, ai që ti e përbuz mundet të jetë nga dashurit e Allahu xhelle xjalaluhu. E çfarë të mbeti ty pastaj? Neve tham dashuria nuk është gjë e dukshme. E neve nuk e shohim dot nëse ti e don Allahu xhelle xjalaluhu filanin apo jo. Atëherë ki kujdes vlla ime dhe ki kujdes motra ime, friksojuni Allahu xhelleshanuhu, sepse Allahu xhelle xjalaluhu thot në Kur'anin famlar: Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu. Me të vërtet, të dashurit edhe miqtë e juaj të afërt, kush duhet jenë dashurit e juaj? Allahu, profeti i tij, gjithashtu ata të cilët kanë besuar, besimtarët. Kush besimtar? Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Ata të cilët e falin namazin, e japin zakatin, madje ata janë përkulur përpara Allahut xhaleshanuhu. Shenjë tjetër e cila tregon se ti e don Allahun xhalle xjalalu, e ka shumë mundësi të dojë edhe ty Allahu xhalle xjalalu, është lënia e hurumateve atyre të cilat janë ndaluara. Është lënja atyre gjërave cilat i urren Allahu xhaleshanuhu. Zoti vuri ligje dhe regula. Ka gjëra që i kemi obligim dhe ka gjëra të cilat neve i kemi të ndaluara. Prandaj shumë bukur thuhet: El qurbu min Allahi bi ijtinabi nawahihi wal qiyami bi awamiri. Me të vërtet afrimiteti me Allahun xhaleshanuhu është duke u larguar nga ato gjëra që Zoti i urren dhe duke bër ato gjëra të cilat Zoti i pëlqen dhe i ka urdhruar. E nëse e shikon njeriu që bën gjëra të cilat Allahu xhaleshanu i urren, dije se dashuria që ka i për Allahun xhaleshanu nuk është aty ku duhet, e mbase ai nuk është pra në nivelin që të fitojë dashurinë e Allahu xhaleshanu. Tjetër shenjë, Allahu xhelle xjalaluhu thot në Kur'anin famlar: Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Me të vërtet ata cilët kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, ata cilët e hijeshojnë qënjen e tyre si njerës, si krijesa të nderuara tek Allahu xhaleshanuhu, dhe si besimtarë e hijeshojnë dhe e zbukurojnë me veprat e mira, për ata Allahu xhaleshanuhu ka përgatitur dashuri të madhe. Për ata Allahu xhaleshanuhu ka përgatitur, pra do t'i fali atyre dashurinë të madhe. Çfarë është dashuria që i fal Allahu ose i mëshirshmi Allahu xhaleshanuhu njeriu, pra ose besimtarit? Siç tregohet në hadithin e Imam Buhariut qartazi, në një hadith të madh dhe të bukur, profeti alayhi salatu wassalam thot: Inna Allahu ta'ala, kur Allahu xhalle xjalalu i lartësuari e don një person, kur Zoti Xhelle Xjelalu e don një person, pra
Allahu Xheleshanu ka arrit puna me një person, ai mund të jesh ti ose mund të jetë kushdo tjetër prej besimtarve. Ka arrit puna që tek Allahu Xheleshanu kanë arrit gjitha faktet edhe gjitha argumentet, edhe janë dhënë provat se ai meriton dashurinë Allahu Xheleshanu dhe afrimitetin ndaj tij. I madhi Zot thërret Xhibrilin alayhis salam dhe i thot: "Ja Xhibril, o Xhibril, e kush është Xhebraili alayhis salam?" Xhebraili alayhis salam është besniku i shpalljes hyjnore, është krijesa që ka mbajtur një nga amanetet më të mëdha që ka përcjellë shpalljet hyjnore prej Allahut Xheleshanu me besnikërinë më të madhe. Ai është mësuesi i të gjithë profetëve, ka taku profetët e Allahut të gjithë me radhë, nga i pari deri tek i fundit. Xhebraili alayhis salam është ai i cili ka pozitën më të lartë tek Zoti midis engjëjve, mundet që të afrohet tek Allahu Xheleshanu deri në cakun që mund të afrohet Xhibrili alayhis salam. Xhebraili alayhis salam është ai siç tregohet në hadith, kur Allahu Xhelaluhu merr një vendim ose jep një urdhër suprem, kur Zoti merr një vendim hyjnor, atëherë kërcet qielli edhe përplaset, pra kërcet qielli, e të gjithë engjujt e Allahu Xhelaluhu binë sejdë, nuk i lejohet që të bëjnë asgjë tjetër, përkulen përpara Zotit, përveç Xhibrilit alayhis salam. Ati i është lejuar që të rinë këmbë, edhe të marri, edhe të përçojë mesazhet që do t'i japi Allahu Xhelaluhu, urdhrat e Allahu Xhelaluhu. Jepet vendimi shumë i madh se Allahu Xhelaluhu don një person. Mund t'i jesh ti me noje ke vetja jote, e ti mos kujto se është ka që letë, po shiko se sa shumë gjëra që do të vijen lëvizje, kur i madhi Zot e don dikë. Vijen lëvizje bota qëllore dhe bota këtu e njerëzve, njerëzore. I gjithë universi është në lëvizje, nuk është gjë e vogël. I madhi Zot e don dikë. Atëherë i thot: "Ja Xhibril, inni uhibbu fulanan fa ahibba." O Xhibril, unë e dua filanin, prandaj edhe ti duhet ta duash. Edhe ti duhet a duash, e çfarë mund t'i ngeli më Xhibrilit pastaj, nëse e don Allahu Xheleshanu emrin tënd, nëse emri yt përmendet tek i madhi Zot tek Allahu Xheleshanu, çfarë mund t'i mbetet Xhibrilit? Vetëm se ta doja atë që e don Allahu Xheleshanu, e si të mos ta doja atë që e don Allahu Xhelle Xhelaluhu, Xhibrili alayhi salam. A kuptoni, o vëllezër, që me të vërtetë të dashurit e Allahut janë ata cilët falin namazin, japin zekatin edhe janë përullur ndaj Zotit, e Zoti i don ata, i don edhe Xhibrili. Po neve çka kemi bërë me ata cilët i don Zoti dhe Xhibrili? A kemi menduar neve ndonjëherë se dashuria për muslimanin të fut në xhenet? A kemi menduar ndonjëherë se dashuria për vllajin tat musliman ti fiton dashurinë e Allahut me të? A ke fituar ndonjëherë se kjo, a ke menduar ndonjëherë se kjo është vepër e cila ty do të të ngrejë gradët më të larta, siç mund të të ngrejë edhe namazi, edhe agjërimi, edhe gjithë veprat e tjera që janë vepra të mëdha? Dashuria për vllajin tënd musliman, jo urrejtja, edhe jo përçarja. Atëherë Xhibrili, siç është në qjell, pra atje tek Allahu Xhelle Xhelaluhu, kthehet nga banorët e qjellit dhe jep kushtrimin edhe thërret tek 7 qejt. 7 qejt. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin. Neve thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, qjellin e dynjas e kemi zbukuruar me yje. Ajo që shef ti me teleskopet më të mëdha është qielli i dynjas. Njerëzit akoma nuk kanë arrit me shku në për planetë, ose me shku në diell, ose me shku me një yll tjetër, pra vetëm thjesht shikimi, edhe shikimi nuk përfundon. Me teleskopet më të fuqishëm, miliona edhe miliarda kilometra larg, të cilat nuk arrit syni me i pa. Ky është vetëm qielli i parë. Siç thuhet në hadith, profeti alayhi salatu selam thot: "Çdo qiell që ka kriju Allahu Xheleshanu, trashësia e tij është 500 vjet rrugë." Mund të jetë rrugë drite apo diçka tjetër. E trashësia midis çdo dy qejve është 500 vjet pastaj, prap 500 vjet rrugë, 7 qej. E mbi to arshi Allahu Xheleshanu, kursia e mbi të arshi Allahu Xhelle Xhelaluhu. Atëherë neve jemi pra për para një fakti që Xhibrili kthehet nga banorët e qjellit, 7 qej, të cilat nuk janë pak. E ti e shumë i vogël midis tyre, e emri jot po përmenet tek Allahu Xheleshanu, të lutem mendoje kështu. Atëherë thërret Xhibrili edhe thërret tek një numër engjush që është i pasaktësuar ose është i padijshëm për neve. E kush mund ta di se sa janë ushtrit e Allahu Xheleshanu? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Neve na ka dhënë një sihariq ose një lajm profeti alayhi salatu selam dhe thot: "Attati as-samaa'u wa huqqa laha anta id."
me të vërtet u kris qelli e si të mos kriset e ka me hak që të kriset. Nuk ka vend thot katërgisht në një prej qejve me gjithë të qej, vetëm se Allahu Xhelle Xhelalu ka mundësu që pra mos ketë as katër vend boshlik, vetëm se do të gjesh engjuj të cilët janë ruku ose në sesh dhe pra Allahu Xhelle Xhelalu. Sa mund të jenë miliona, miliarda, triliarda, Allahu e din. Atëherë Gjibrili i thërët edhe i thot, ja ehle sema, dhe të gjithë janë ruku edhe në sesh dhe mundet. Edhe i thot, ja ehle sema, inna Allah e Teala ju hibbu fulanen fe hibbu. Me të vërtet Allahu i lartësuar e ka zgjedh për të dashurin e vet filanin, kështu që edhe juve duhet ta doni. Ato e dun me dashurin që kanë për Allahun Xhelle Xhelalu edhe emrin tat ose emrin e dikujt tjetër prej muslimanve. E nëse Allahu Xhelle Shanuhu e urren dikë, nëse Allahu Xhelle Shanuhu e urren dikë, janë gjëra që ndodhin çdo ditë, janë këtë moment që po flasim neve, mund të jepet një vendim i tillë. Ti çaje duke bëu me fitu dashurinë Allahu Xhelle Shanuhu? Qa kërkoj i madhi Zot prej nesh që ne të fitojmë dashurinë Allahu Gjeleshanu? A më zvalë kërkoj në i gjo shumë të vështirë me dhonë neve maksimumin edhe me dhonë pra ate që nuk jepet? Absolutisht jo. Si e me namazet, si e me Kuranin, si e me largimin nga haramet, si e me porosit e profetit alejhi salatu selam. Janë gjërat leta cilat arrijen kolaj. E për çfarë? Për diçka që është shumë e madhe, pra dashuria e Allahut Gjelle Gjelaluhu. E nëse Zoti na ruajt, Allahu Gjeleshanu e urren dikë, o Zot na ruaj, kur mos qofshim prej tyre. Ndodh e njëjta gjë pra edhe për ato që urren, derisa ta urren të gjithë banorët e qiellit, pastaj urrëtitja e shpërndan Allahu Gjeleshanu edhe në tokë për këto lloj njerëzish. Zoti na ruajt. E lus Allahu Gjeleshanu të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Vëllezër nderuar, dashuria që duhet kemi për njëri tjetrin, me që jemi tek pika e dashurisë midis muslimanëve, jo vetëm thjesht neve duhet kemi respekt, jo vetëm thjesht ne duhet të shpërndajmë selamin, jo vetëm thjesht duhet të ndihmojmë njëri tjetrin aty ku kemi mundësi me ndihmu, por ne duhet bëjmë edhe dua për njëri tjetrin, edhe kur tjetri nuk e din që ti je duke u lutur për të. Ne duhet lutemi për njëri tjetrin. Jo se kjo është humbje kohe, absolutisht. Kjo është diçka fisnike shumë e madhe, por ta dish se Allahu Xhaleshanu, siç lutesh për vllajin tat, ka engjull që e ka caktuar edhe thot amin. Edhe ty të dhëndë Allahu Gjeleshanuhu siç ti lutesh për vlajnë tatë, pra siç ke kërku për vlajnë tatë. E duaja e engjullit, imagino si mund pranohet tek Allahu Gjeleshanuhu. Ka pas për atyre njerëzve të cilët luteshin për vlezrit e tyre, se e dishin veten shumë të mangët, edhe i dishin gabimet edhe mëkatet e veta, dhe thoshin kur bën amin, engjulli Allahu Gjeleshanuhu mba se duaja ime pranohet më mirë. E duan që kishte për veten e vetë botë, për një prej vëllezërve të vetë, që Allahu Xhelleshanu t'ia jepte atij në mënyrë edhe më parsore akoma. Unë desha t'ju them se ne kemi hallë dhe kemi probleme. Kemi çështje të cilat na mundojnë, se dynjaja kshu është vetëm xhenet, po na e bënin neve Allahu Xhelleshanu marr me na shkel koma në xhenet inshallah. Aty do të mbarojnë hallat, aty do të mbarojnë stresat, aty do të mbarojnë mundimet, aty do të mbarojnë vështirësitë, po neve duhet që t'jemi të fort me njëri tjetrin. Ne duhet bëjmë shumë dua për njëri tjetrin. Ja për shembull, siç dikush prej vëllezërve kishte një hall sot, kishte bashkëshorten e kishte smur, e ja kishin prej shpresa doktorët. Neve duhet lutemi që Zoti ta shërojë, ne duhet lutemi që Zoti t'i japi forcë, ne duhet lutemi që Zoti t'i forcojë këto vëllezër, t'i japi durimin, edhe t'i japi shpërblimin e madh për durimin. Ne duhet lutemi që Allahu Xhelleshanu neve t'na forcojë shumë edhe t'na bashkojë, t'na afrojë me njëri tjetrin. Vetëm kështu do të fitojmë dashurinë e Allahut Xhelleshanuhu.
Elus Allahun Gjelle Gjelaluhu që t'i shëroj ata cilët janë smur prej muslimanve. Elus Allahun Gjelle Gjelaluhu që t'i forcoj ata cilët janë dobët prej nesh edhe prej muslimanve. Elus Allahun Gjelle Gjelaluhu që t'i fali ata cilët janë gabimtare dhe mëkatar prej nesh edhe prej gjithë muslimanve. Elus Allahun Gjelle Gjelaluhu t'na fali në, t'i fali prindit tanë, dhe gjithë besimtarët edhe besimtarët dhe t'na bëjnë e prej banorve gjenetit. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله محمد رسول الله